pushoni një qast nga aktivitetet e shumta dhe dhe gjoni një komend për jetën nga doktor Harold Sala. Sa është një aftuashëm? Birim, këto gjëra mos u largofshin kur nga syte tu, ruhe e maturin dhe të menduarit. Ata do t'jen jetë për shpirtin të ndë dhe një nur në qafën të ndë. Fjallë urta, kapitulli 3, vargu 21 dhe 22. Sa është mjaftuashëm? Për të qëni sinqert me ju, Kjo është një pyetje me të cilën un personalisht kam luftuar për shumë vite. Nuk është se un kam aq shumë ose mendoj se kam nevojë për aq sa kam vendosur një kufi dhe i kam thënë vetes, kur ta arrij këtë kufi, do ta jap pjesën tjetër. Kjo çështje për mua përfshin një mënyrë jetese. Njëu disa që kanë rroku çështjet e thjeshtësisë dhe në mënyrë virtuale kanë dhënë pjesën më të madhe të gjërave që kanë zotruar, sepse ata ishin të bindur që të mirat materiale i zotronin ata po mendoj për një vajzë të re, e cila vinte nga një familje e pasur e konvertuar, që e hodhi argjendin e saj në plera, sepse ishte e bindur se ishte gabim që ajo kishte aq shumë, kur të tjerët kishin pak. Dhe ajo kishte frikë se nëse ajo do t'i japte argjendin e saj të varfërve, ata do të fillonin të adhuronin ashtu siç kishte bërë ajo. Kjo mund të mos jetë bindja juaj. A keni menduar ndonjëherë për temën se sa është mjaftueshëm? Ronald Sider, me doktoraturë në histori nga Universiteti i Yale, e studioj këtë çështje dhe kërkimet e tij e çuan në shkrimet e një libri të kryshterët e pasur në një epoku rije. Gaj Davidson dhe kisha e ti u përbalen me këtë qështje, dhe në vënd që të ndërtoni një ndërtesë të re kishe, ja dhanë fondin për ndërtesën një organizate që u shqente të uriturit, dhe shpërblimin dhe ati akti bëmirësie, është se në fund ata e morë ndërtesën e tyre gjithsesi. Më duhet a pranoj se mua personalisht nuk më bëlqenjë ndërtesat e më dhadhet kushtuashme të kishave, të cilat përdoren vetëm për tre orë të djelen në mgjesë. Dhe pastaj, qendrojm bosh për pjesën më të madhe të javës, ndërsa besimtarët në Azi lutën për një çati metalik që ti mbrojë nga shiu. Më falni, por e kam të vështirë të kem dëmshuri për njerëzit, problemet e cilëve janë si do të humbas peshën, ku mund të parkoj makinën time të tretë, ndërkohë që 50% e popullsisë në botë shkojnë në krevat me barkun bosh. Nuk po ju sugjeroj udhëzime si të silleni, por po ju sfidoj ta shikoni jetën tuaj dhe të, të përballeni me pyetjen: sa është mjaftueshëm? Jam i sigur që ndërsa mendoheni për këtë qështje dhe shkoni të këfjala, fryma e shenjë do t'ju drejtoj edhe ju, ashtu si mirat të tjerë. Por gjatë procesit, ju sugjeroj të gjeni një kopje të libri të Siders, të kryshterët e pasur në një kohurie, dhe t'a ledzoni. Po, ju ende mund t'a blini atë makinë ose kompjuter të dytë, por nëse veproni kështu, duhet veproni vetëm sepse ju duhen, dhe jo për të knaqër dëshira të uja për të pasur më shumë. Duke vepruar kështu, në vënd që ato t'ju zotrojnë ju ju do t'i zotroni ato. Mendojni këtë. Sa po gjuat doktor Harold Sala në këtë komend për jetën. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni Radio 7.net. Do dëshironim shumë të na shkruani në 7.net.